Përshëndetje, nxënës të klasëve të nënta. Sot në lëndën e matematikës do të zgjidhim disa nga detyrat për përsëritje që i keni në libër, faqe 190 dhe 191. Pra janë detyrat për përsëritje nga tema algebra dhe zgjidhja e problemeve. Detyra e parë thot njëso vlerën e y-nit nëse nën a x është 3 dhe nën b y-i është -2. Kemi zëvendësim në formulë. Do me thënë, zëvendësimi në formulë është mënyra me të cilën në vend të shkronjave që ndodhen në formulë, i shkruajmë vlerat e dhëna. Pra, në këtë rast kemi nën A, në vend të X-it, ne shkruajmë 3. Kemi Y e barabart 3X në katror minus 8, thye për X minus 2. Tani në vend të X-it, ne dhe të shënojmë vlerën 3. Dhe kemi y e barabart 3 herë 3 në 4 orë, minus 8, thyje për 3 minus 2. 3 herë 3 është 9, 9 herë 3 27, minus 8 19, 3 minus 2 është 1, pra fituam 19 thyje për 1. Këtë mund të shkruajmë si numër të plot, vetëm 19. Nën b, kemi x-in minus 2. Pra, do të zëvendësojmë, në vend të x-it do të shënojmë vlerën minus 2. Dhe kemi minus 2 në 4 orë, që është 4, herë 3, 12, minus 8, 4. Minus 2, minus 2, është minus 4. 4, thyje për minus 4, është minus 1. Detyra tjetër, detyra e 4, tot shkruaj formulën për nën A, si prinën S të drejtë këndëshit si pas të dënave në vizatim, dhe perimetrin P të drejtë këndëshit si pas të dënave në vizatim. Pra, kemi drejtë këndëshin, ku gjatësia e ti është 2x plus 1 dhe gjerësia është x. Ne kemi mësuar që si prinën e drejtë këndëshit e njësojmë duke shumëzuar gjatësin dhe gjerësin e ti. Dhe me thonë, kemi përdore formulën S e barabart A herë B. Duke e parë drejtë këndëshin, atëherë ne mund të shkruajmë formulën për syprinën e këti drejtë këndëshit, që është S e barabart 2x plus 1, pra kjo është gjatësia, dhe gjerësia është x. Ndërsa nën B, duhet të shënojmë formulën për perimetrin e drejtë këndëshit, që kemi mësuar që është P e barabart 2a plus 2b. Tani, duke e parë këtë drejtë këndësh, ne do të shënojmë formulën për perimetrin e ti, që është P e barabart 2 herë në klapa 2x plus 1 plus 2 herë x. Detyra tjetër, detyra e 5, duhet të shprehim x-in të formulat e dhëna. Për të shprehur një ndryshore, ne kemi mësuar dy mënyra. Njëra ishte kur përdorim makinën funksionale dhe tjetra ishte me transformimet ekuivalente. Ne do të përdorim transformimet ekuivalente, pra metodën e dytë. Përdorim të njëjtat rregulla të cilat vlejnë për zgjidhjen e barazimeve. Pra, për të shprehur x-in, ne duhet të largojmë çdo gjë që është bashkë me x-in, ashtu që të mbetet vetëm x-i. Atëherë, nën A kemi y e barabart x minus 8. Shtojmë 8 në të dyja anët e barazimit dhe kemi y plus 8 e barabart x minus 8 plus 8. Minus 8 plus 8 është 0, pra ndaj do të mbetet vetëm x-i dhe kemi y plus 8 e barabart me x. Nën b kemi y minus a e barabart me 3x. Atëherë, duhet të pjestojmë të dy anët e barazimit me 3, ashtu që të mbetet vetëm x-i. Dhe kemi y minus a thyje për 3 e barabart me x. Do me thënë 3 pjestim për 3 është 1. Në c kemi a në klapa 2x minus 5 e barabart me c. Së pari duhet që të lirohemi nga klapat dhe kemi a herë 2x x është 2ax minus a herë 5 është 5a e barabart me c. Tani shtojmë 5a në të dyja anët dhe kemi 2ax e barabart c plus 5a.
pjestojmë me 2a të dy anët e barazimit dhe kemi x e barabart c plus 5a thyë për 2a. Detyra e 7. Thot vizato grafikun e drejtëzës x minus 3y e barabart me 6. Për të vizatuar grafikun e kësaj drejtëze, mënyra më e lehtë është nëse i dim pikprerjet me boshtet koordinative. Nëse marrim x-in 0 në barazim, do të fitojmë pikprerjen me boshtin y. Pra, nëse është x-i 0, atëherë y-i do t'jetë minus 2. Kuptohet që drejtëza e pret boshtin y në minus 2. Nëse marrim y-in 0, atëherë fitojmë pikprerjen me boshtin x. Do me thënë, nëse y-i është 0, atëherë x-i do të jetë 6. Këto të dhëna i paraqesim në tabelën e vlerave dhe në sistemin koordinativ vizatojmë grafikun. Pra, kemi në boshtin y pikën tek minus 2 dhe në boshtin x tek 6. Vizatojmë grafikun, ja pra si duket grafiku i kësaj drejtëze. Detyra tjetër, detyra e 9, thot zgjidhe grafikisht sistemin e barazimeve. Barazimet në këtë sistem paraqesin drejtës. Këto barazime, x plus y e barabart me 5 dhe x minus 7y e barabart me minus 7, mund t'i paraqesin grafikisht në të njëjtin sistem koordinativ. Dhe pika ku priten këto dy drejtëza, paraqet zgjidhjen e këtij sistemi. Pra, vizatojmë drejtëzën x plus y e barabart me 5. Do me thonë, marim nëse x i është 0, pra shojmë që y i qenë ka 5. Në qoftë se y i është 0, x i është 5. Vizatojmë në sistemin koordinativ, drejtëzën, ja pra si duket, gjithashtu edhe për barazimin tjetër. Në qoftë se x i është 0, atëherë y është 1, dhe në qoftë se y është 0, atëherë x do të jetë minus 7. Paraqesim edhe këtë drejtës dhe ja shohim pra që këto dy drejtësa priten në pikën A, e cila i ka koordinatat 3 presje 5 dhe 1 presje 5. Pra kjo është zgjidhje e këti sistemi. Detyra tjetër, detyra e 12, thot lirohu prej klapave dhe thjeshto. Nën A kemi x plus 7, shumëzim për x plus 2. Kemi shumëzim të dy shprehjeve algebrike. Së pari me x-in shumëzojmë antarët në klapën e dytë, pastaj me numrin 7. Do me thëmë kemi x herë x është x në katror, pastaj x herë 2 është 2x, plus 7 herë x është 7x dhe 7 herë 2, 14. Do me thonë kemi x në katror plus 2x plus 7x plus 14. Kemi këtu antarë të ngjajshëm të cilët mund t'i mbledhim dhe fitojmë x në katror plus 9x plus 14. Detyra tjera ju mund t'i provoni vetë, pra i zgjidhni në të njëjtën mënyrë. Të shohim detyrën e 13. Thot zgjidhi sistemet e barazimeve. Nën A kemi 5x plus 2y e barabart me 13 dhe x plus 2y e barabart me 9. Këtë sistem do të zgjidhim me metodën e eliminimit. Pra, do të zbresim barazimin e parë dhe barazimin e dytë, ashtu që do të eliminohet koeficienti y. Shënojmë. Kemi 5x minus x është 4x dhe 2y minus 2y është 0, 13 minus 9 është 4. Tani shohim që x i qenë ka 1. X-in që është 1 e zëvendësojmë të ndonjërin nga barazimet dhe fitojmë y-in. Të zëvendësojmë të barazimi i dytë. Kemi x plus 2y e barabart me 9, ku në vend të x-it shënojmë vlerën 1,
Kemi 1 plus 2 y e barabart me 9, shohim që y qen ka 4. Pra zgjidhje këti sistemi qen ka x i 1 dhe y 4. Detyra tjera për ushtrime mund të merrin nga libri, faqe 190. Ne kemi zgjidhur vetëm disa prej detyrave, të tjerat ju mund t'i provoni vetë. Kjo ishte e tëra, ju uroj suksesën.